Kjo periudhë e that dimri, po shfrytëzohet nga bashkia Lushnjës për të ndërhyrë në pastrimin e veprave ujore. Në fshatin Xham ka nisur ndërhyrja e parë. Banorët thonë se kanalet ekzistojnë, por nuk kanë ujë për shkak të thatësirës së tej zgjatur. Një pjesë e fermerëve ka dërguar ankesën pranë bashkisë, ku kërkohet ndërhyrja urgjente për pastrim, sepse mungesa ujit ka krijuar mbulimin e tyre nga ferrat. Zakonisht kanalet nuk pastrohen në këtë periudhë, por mungesa rreshjeve ka mundësuar ndërhyrjen nga ndërmarrja pasurisë publike dhe sektorit të ujitjes dhe kullimit. Ndërhyrja ka nisur në gjatësinë 1.2 km në fshatin Xham. Të paktën prej 4 vitesh nuk ishte kryer pastrimi i kanalit, i cili shërben njëkohësisht edhe për kullimin e tokave bujqësore, por edhe për vaditjen e tyre. Ndërmarrja pasurisë publike, sektori i ujitjes dhe i kullimit ka marrë nismën për riabilitimin e këtij kanali kullues me gjatësi prej 1.2 km-sh. Ky kanal ka ardhur si ankesë ndaj ankesës banorëve dhe ne kemi marrë iniciativën në kohë rekord duke i ardhur në ndihmë atyre. Në muajin e vijim kemi dhe sezonin e vaditjes, ky kanal shërben dhe për të vaditur, si dhe për të kulluar, po dhe për të vaditur me anë të pompave ose me ngritje mekanike. Rëndësia e funksionimit të tij është e madhe për banorët, të cilët jetesën e tyre e kanë të lidhur me bujqësinë. Edhe veprat ujore të ndërtuara në zonën Çerëm Plug nuk funksionojnë, por së shpejti do të nisë një investim nga banka botërore. Në këto zona fermerët vadisin ose me puset e hapura nga vetë ata, ose me anë të ngritjes mekanike.